14 familje nga fshati Çiflaki komunës së Raovetit nuk kanë infrastrukturë rrugore. Tashë sa vite banorët e lagjës së Ahmet Barani po ballafaqohen me mosrregullimin e rrugës e cila e lidh fshatrat përreth. Sipas banorëve të fshatit, shumë herë ankesat e tyre i kanë adresuar në dyert të komunës, mirëpo që ato nuk janë marrë parasysh. Ne edhe këtu jetojmë 14 familje. Kemi mjetet mjaftueshme, kemi kamione, kemi edhe dy ndërmorje që punojnë dhe gjitha këto punë i kryjmë me vështirësi. Kontributin e japim për gjitha këto mbarësime mjetëve, çdo gjë që ka kërkuar për shoqëri, ne kemi qenë të gatshëm. Mirë po, interesant, nuk di si ka ndodhur kjo, që sonde tu kjo rrugë, kërkesat tona kanë qenë të vazhdueshme. Për post infrastrukturës rrugore, banorët thonë se problem tjetër është edhe rrjeti i kanalizimit. Si pas tyre, mungesa e gypave bën që gjatë reshjeve të shiut në përfshat të derdhen ujrat e zeza. Shkak fëmijëve që shkojnë në shkollë, pa duhet mi përcjell ose me makina, si se është edhe një grop e kanalizimit aty e qelen, e është rrezike që mundën me radhën grop kanalizimit. Ndërkaq që nga drejtoria e shërbimeve publike në komunën e Raovetit thonë se i kanë thënë përparësi rregullimit të rrugëve publike, duke bërë që rrugët sekondare të shtyhen për një afat tjetër. Sipas drejtorit për parim Krasniqi, plani për rrugën në lagjën Ahmet Barani vetë ka filluar të përgatitet dhe pritet të finalizohet vitin e ardhshëm. Komuna Raovetit ka në plan si vjet të bëjë ndërtimin e rrugëve lokale në të gjitha vendbanimet edhe në lagjën urbane të qytetit. E kemi një projekt të madh, presim ta lidhëm kontratën shumë shpejt, por shaq proceduralisht jemi të njëjtë procedurën e provimit. Në momentin që përfundohet, atëherë do të fillojmë me trajtimin e këtyre rrugëve. Sidoqoftë, ne kemi kategorizuar dhe rrugët, atë cilët janë rrugë primare të ndërtuara dhe atë cilët janë me prioritet lartë. Problemet e tilla me infrastrukturë jo të mirë rrugore banorët e Raovetit ballafaqohen çdo ditë për shkak të mungesës së investimeve dhe mirëmbajtjes.